Kryeministri Edi Rama përkujtoi sot eksodin historik të shqiptarëve pas rënies së regjimit komunist. Në videon e publikuar nga kryeministri shfaqen pamjet e shqiptarëve 30 vjet më parë, duke hyrë në ambasadat e huaja dhe në anijet që u nisën drejt barit Itali. 30 vjet nga eksodi historik i shqiptarëve, një kohë për të kuptuar çmimin e lirisë dhe dëshirën e zjarrit të shpirtit shqiptar që u përball me diktaturën dhe luftoi për lirinë, thot Rama. Edhe kreu i shtetit e ka konsideruar dykorikun në vitit 1990, goditje për diktaturën komuniste më të egër në Europë. Ilir Meta ka shfrytzuar këtë për një mesazh palëve politike për të punuar dhe të bërë realitet ëndrën europiane të shqiptarëve. Mirënjohje të gjithë shqiptarëve që me guximin e tyre 30 vite më parë i dhanë Shqipërisë një drejtim të ri. Koha për të përmbushur ëndrën e çdo qytetari, Shqipëria si gjithë Europa. Koha për kthimin e shqiptarëve në vendin e tyre, shkruan Meta. Edhe kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka kujtuar sot ditën e hapjes së dyerve të ambasadës gjermane në Tiranë, duke konsideruar goditjen më të fortë të diktaturës komuniste dhe fillimin e ndryshimit të madh për shqiptarët. Basha shpreh se si sot 30 vjet më parë hapja e dyerve të ambasadës gjermane në Tiranë shënoi fillimin e ndryshimit të madh për shqiptarët dhe një nga goditjet më të forta për diktaturën komuniste. Le të jetë kjo ditë një shtysë dhe frymëzim për të realizuar ëndrrën e shqiptarëve, për të rrëzuar çdo mur që na mban larg Europës së cilës i përkasim, shprehet Basha. 30 vjet më parë në dykorik të 1990-s, mira vet hyn ambasadat e huaja në Tiranë, duke shënuar fillimin e ndryshimit politik në Shqipërinë komuniste. Ai që u quhet si eksodi i madh i shqiptarëve, i dha goditjen e fundit regjimit komunist, duke u hapur mira vetve portën e lirisë. In a wind of change.